Rikthehemi në studio, miqtë dashur, do të vazhdojmë me hapësirën tonë kushtuar zgjedhjeve të 25 prillit. Do të jemi tani me një kandidat tjetër dhe sigurisht me platformën e tij. Mirpresim më njëherë një personazh interesant, edhe pse i ri në skenën politike, ka fituar mjaft të simpati. E quajnë Vojo Bregu, po njihet si Super Vojo. Mirëmëngjes, mirëmëngjes zoti Bregu. Përshëndetje zoti Bregu. Kënaqësi që kemi. Mirëmëngjes. Për të aplotësuar informacionin që ta Flavio, zoti Vojo Bregu konkuron, domethënë është kandidati i qarkut të Tiranës të 25-i për lëvizjen socialiste për integrim. Zoti Vojo, sot përmbyllet edhe fushata zgjedhore, edhe për lëvizjen socialiste për integrim kemi në sheshin Nën Tereza, le të themi mitingun përmbylës. Si ka qenë kjo fushatë, përplasjet, sfidat, gjërat që duhet të ndodhin, nuk duhet të ndodhin sipas jush? Atëherë, sa i takon fushatës për shkak të pandemisë, të gjendjes së pandemisë, kjo ka qenë një fushatë të përkufizuar një fushatë smart në formë dhe në përmbajtje. Për sa i përket të formës, se më mendoj që është përdorur shumë, janë përdorur shumë rrjetet sociale, Facebooku, Instagrami, dhe për sa i përket le të themi përmbajtjes, ne jemi përpjekur të jemi smart në mesazhet që duam t'i japim. Duke qenë për shkak të kufizimeve, ne nuk kemi pasur mundësi të takojmë, të bëjmë takime masive, kështu që kemi përpjekur të jemi të koncentruar në mesazhet që kemi dashur të japim gjatë kësaj fushate. Ka qenë një fushatë e cila ka qenë përqendruar, ne përgjithsisht kemi qenë përqendruar në prezantimin e programit tonë. Është një program i thjesht i kuptueshëm prej 5 pikash. Siç e keni vënë, ne kemi qenë gjithë ditën në terren, duke shpërndar programin, duke shpjeguar programin elektorat, duke takuar njerëz në kundërshtim me Partinë Socialiste, e cila nuk guxon të dalin në terren, nuk guxon të takojë njerëz në mënyrë rastësore. Dhe kjo mendoj që është diferenca e dukshme. Pra kontakti me njerëzit, pritja që ata na bëjnë entuziazmin e tyre në raport me kundërshtarin ton politik. E kuptoj. Ndërkohë, pikërisht për të ndaluar tek raporti i çuditshëm që po krijohet mes Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe Partisë Socialiste, si e keni përjetuar këtë në terren? A janë shqetësimet kaq të mëdha sa përcjellen nga media? A ka manipulime dhe tentativa për manipulim të elektoratit dhe shitblerjes së votës? Dhe veçanërisht, në më lejon dhe Flavio të shtoj, marrëdhënia me kryetarin e bashkisë Erjon Velia, i përplasjet që keni pasur, dhe sigurisht akuzat për shkeljet e kodit zgjedhor nga ana juaj. Shikoni, akuzat që unë kam pasur, ose edhe akuzat e ndërsia që keni pasur, akuzat që kam pasur ndaj mje, nuk kanë të bëjnë me mua si person, kanë të bëjnë me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Është e kuptueshme dhe është logjike e fakti që në çdo sondazh që mendoj që nuk janë sondazhe korrekte, mund të jenë sondazhe të paguara, Lëvizja Socialiste për Integrim na del sikur nuk ka kandidat, nuk ka fare deputet në Tiranë. Ndërkohë që gjithë ditën Erjon Veliaj dhe Edi Rama merre me Lëvizja Socialiste për Integrim. Pse duhet merre me një parti e cila sipas tyre, sipas sondazheve të tyre që s'ka elektorat? Është e pakuptueshme, nuk është logjike. Kështu që vetëm ky fakt gjatë gjithë fushatës ata nuk kanë shpjeguar asnjë lloj programi. Ne këtë drejta që kemi marrë vesh fiksimet e kryetarit të partisë gjatë adoleshencës, kemi marrë vesh disa pozicione që ati pëlqejnë dhe nuk kemi parë asnjë program në gjatë fushatës elektorale. Në të kundër, zoti Veliaj është marrë gjithkohës me Lëvizjen Socialiste për Integrim, me kandidatët e saj, me mua personalisht. Mendoj që e ka fiksimin me numrin, se është numër që i dik shumë 25 atyre, unë jo kote kam zgjedhur atë numër, është numër simbol që do të është data që ata do shkojnë në shtëpi dhe nuk do të dalin nga politika të dy. Kështu që mendoj që e kanë me numrin, nuk e kanë me mua. Kur thoni do të dalin nga politika të dy, disa mund të mendojnë që kjo është dita, mund të jetë edhe dita e parë e ngjitjes së majës për Erjon Veliajin, do të ketë terrenin bosh nëse Rama nuk është më kryeministër dhe tërhiqet siç deklaroi mbrëmjen e djeshme për herë të parë. Pranojnë që do iki pas humbjes, nëse ka një humbje në 25 prill. Pse thoni të dy? Zoti, sepse zoti Rama do ta marrë me vete zoti Veliaj, nuk mund t'ja lejoj vetes që t'i japi Partinë Socialiste zotit Veliaj. Zoti Veliaj është ai i cili punon natën kundër zotit Rama dhe ditën bën sikur punon për Partinë Socialiste. Është i përqendruar në qarkun e Tiranës dhe në rrethet ngushta shprehet që do të desha që kisha një rezultat maksimal në Tiranë dhe Partia Socialiste të humte jashtë qarkut Tiranës. Në këtë mënyrë do të ishte justifikuar dhe marrja e
e Partisë Socialiste nga ana e tij, po ju siguroj që ata do ikin të dy bashkë. E kuptoj. E kuptoj. Ndërkohë, keni bërë në fakt jo, edhe një fushatë interesante edhe në rrjetet sociale me ato filmimet e shkurtra. Prandaj kisha ato fjalën smart që kemi përpjekur. Përveç se smart edhe fanin, nëse na lejoni termin. Po se nganjëherë humori është edhe arma. Po të zbutësh ato pak. Po humori është edhe arma që bën ndryshimet, kam përshtypjen më mirë ndoshta se. Gjëja më e bukur, më falni që ndërpres, gjëja më e bukur që më ka pëlqyer të paktën nga ato që kam bërë vet, është fakti që fëmijët e socializmit të ndershëm lodhin me lojën supervojën në shtëpitë e tyre, prindërit e tyre dëgjojnë suflaqet, dëgjojnë se si prishen ato pallatet e ndërtuara nga media, dëgjojnë shurmat e betonierëve të liga. Kështu që kjo gjëja që më ka pëlqyer më shumë që pa thënë drejtën nuk e kisha parashikuar dhe më pëlqen shumë. Në fakt ju hyt në radarin e opinionit publik edhe sigurisht me denoncimet dhe abuzimet korruptive në një dikaster. Çështja është që në këto momente a keni ju një koment për fenomenin e shitbjerjes së votës, sidomos për faktin se ju mbuloni edhe territorin e Vorës. Po e kemi parë të përshkallëzoj situata në shkallë vëndi në këtë javë të fundit edhe me pasoja edhe tragjike. Mund të themi që ka të njëjtën skem në qarkun e Tiranës apo ka metoda të tjera për modifikimin edhe manipulimin e elektoratit? Për sa i përket deformimit të votës, është një skem të cilin ne kemi denoncuar shumë kohë më përpara, ka filluar rreth muajit dhjetor. Bashkia e Vorës punon ekskluzivisht për deformimin e votës së qytetarëve të Bashkisë së Vorës. Ditët e fundit ka filluar dhe identifikimi nga ana e tyre, le të themi, kundërshtarëve politik, militantëve televizive socialiste për integrim kryesisht, dhe unë po ju them juve këtu që kanë filluar tentativat për pengimin e zgjedhjeve ditën e zgjedhjeve, gjë që ne nuk do ta lejojmë. Kemi vënë në dije një trupin diplomatik, kemi vënë në dije një policinë e shtetit, dhe çdo tentativë që do të bëhet nga ana e aktivistëve dhe militantëve të Partisë Socialiste për të ndaluar njerëzit që të votojnë ditën e diel do të marrin përgjigjen e mjetuar ligjore dhe politike. Dakor, zoti Bregu, ndërkohë do doja të ndalonin pak të angazhimin juaj konkret dhe cilat janë disa nga premtimet që ju keni ndaj elektoratit. Sigurisht pozicioni i 25-i ju detyron që ta sfidoni Hersin dhe kam përshtypjen kjo do ju bëjë disi edhe më të përgjegjshëm ndaj atyre që do ju votojnë apo jo. Unë, për qenë sinqert me ju, nuk kam qëllim në vetvete zgjedhjen si deputet. Qëllimi im kryesor dhe forcat e mia janë largimi i kësaj qeverie që i ka sjell gjithë këto tek qija vendit. Okay. Do desha shumë që të isha, po edhe në rast se nuk jam, po them që do të jap kontributin tim maksimal për kthimin e vendit në shina demokratike. Unë kam eksperiencë në administratë, do jap atë, si më thonë, eksperiencën time. Në qoftë se zgjidhem në parlament, vetëm një dëshirë do të kem. Dua do t'ja shpreh publikisht edhe kryetarit të Lëvizjes Socialiste për ndërtim, do desha të isha kryetari i komisionit të parlamentar për hetimin për prishjen e teatrit. Pse pikërisht aty? Po mendoj që është krimi më i madh që është kryer nga kjo qeveri. Është goditur një simbol dhe mendoj që duke qenë aty do të jap kontributin maksimal për dhënë një mesazh jo vetëm për ata që e kam bërë, por edhe për ata që do të vinë pas. Ndërkohë, një tjetër çështje që diskutohet shumë politikisht është raporti që ka Lëvizja Socialiste për Integrim me partnerin e saj në frontin e opozitës së Bashkuar Partinë Demokratike. A mund të kemi nga ju një koment për këtë marrëdhënie, si ka funksionuar në bazë operative në terren? Marrëdhënia mendoj që është normale, është marrëdhënie normale politike i dy forcave të cilat kanë nënshkruar edhe një marrëveshje. Rasti që u tregua mediatikisht kishte të bënte me daljen e kombinatit të zonjës Krema dhe me zotin Basha. Ne nuk mund të kemi dalje të përditshme mbi Partinë Demokratike sepse ne jemi në teren për të kërkuar votat për ndaj elektoratit ton, ata janë në teren për të kërkuar duke shpalosur programin e tyre me elektoratin e tyre, kështu që ne nuk mund të kemi shumë dalje të shpeshta bashkë, por ishte një dalje simbolike ajo që ndodhi në kombinat. Që që mendoj ishte mesazhi i durë që u dha në kohën e durë. Do shta për ta përmbyllur, cili është mesazhi që ju i jepni elektoratit tuaj në prag të 25 prillit? Mesazhi që unë do t'i jepja është që ashtu si që diplomatët ndërkombëtar, ashtu si presidenti, ashtu si gjithë populli, të votojnë në datë 25 prill, të votojnë për ndryshimin. Dakor, zoti Bregu, ju falenderoj shumë për kohën tuaj në këtë mëngjes dhe sigurisht miting të mbar sot dhe zgjedhje të mbara. Ju faleminderit. Ju mirpresim dhe ju në atë miting që do jetë madhështor.
Suksese në 25 prill. Faleminderit.